قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أسأل دموع إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Vëllezër të dashur, vazhdojmë edhe më tutje me temën të cilën jemi duke e shtjellu këto ditë së bashku me juve, e cila është thirrja e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe pasi kemi përmend thirrjen e tyre kryesore, e cila është tauhidi ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, gjithashtu thirrja e tyre është ndalimi edhe largimi nga një rrezik shumë i madh për gjithë njerëzit, e i cili është shirku. Shirku është rreziku më i madh për njerëzit, i cili e prish edhe e shkatëron jetën e tyre në këtë botë edhe në botën tjetër. Nuk ka rrezik më të madh për njeriu se sa shirku. Nuk ka zullum më të madh që njeriu mund ta bën këtë dunja se sa shirku. Nuk ka gjunah më të madh që mund t'i bëhet Allahu subhanahu wa ta'ala se sa shirku. E për shkak këtij rreziku të madh i cili ekziston prej shirkut, edhe pejgambert e Allahut subhanahu wa ta'ala kanë pas frikë prej tij. Edhe pejgambert e Allahut janë frigu prej shirkut, nga se rreziku i tij është shumë i madh. Ibrahimi alayhi salam, baba i pejgamberëve të Allahut subhanahu wa ta'ala, për cilin Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya." Ibrahimi alayhi salam nuk ishte jehud e as i krishter. Çka ishte? Walakin kana hanifan muslima, po ishte musliman i pastër, musliman me tauhid kulluar. Ibrahimi alayhi salam, për cilin Allahu subhanahu wa ta'ala i thot këto fjalë, Ibrahimi alayhi salam kishte frikë për shirkut. Edhe bani dua, e luti Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe tha: "Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam", tha o Zot, më mbro mua edhe fëmijët e mi nga adhurimi i idhujve.
Ibrahimi a.s. e ban këtë dua për veti, edhe për fëmijët e tij, për Ismailin a.s., edhe për Ishakun a.s., o Zot, në mbroj neve prej adhurimit të idhujve. Ibrahimi a.s. me pas frikë që ka mundësi me i adhuru idhujt, me pas këtë frikë edhe me lutë Allahun subhanahu wa ta'ala, me e mbrojt prej këtij devijimi. Kjo është për shkak se tauhidi sa më i lartë që t'jetë, friga prej shirkut është më e madhe. E tauhidi sa më i dobët që t'jetë, friga prej shirkut është shumë më e vogël. Por atë asnjë prej neve nuk ka frikë se mos t'i adhuron idhujt. Na jemi sigurt, a ka dikush prej neve që i bjen sejdë ndonjë idhullit? Asnjëherë. Pse na nuk e kemi këtë frikë? Pse? Tauhidi është më i dobët. Sa më i lartë që t'jetë tauhidi, sa më i pastër që t'jetë besimi në Allahun subhanahu wa ta'ala, friga prej shirkut është më e madhe. Për atë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vula e gjithë pejgamberëve të Allahut, bante dua edhe thoshte: Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri wa min adhabil qabri. Thoshte: o Zot, unë kërkoj mbrojtje të ti prej kufrit, prej fukarallëkut edhe prej dënimit varrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bante dua që Allahu ta mbron prej kufrit. Vërtet, ky është zullumi më i madh, edhe ky është rreziku më i madh për njeriu. Për atë thot një prej parve, i cili quhet Ibni Abi Mulejka, thot i kam taku 30 prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithë prej tyre kishin frikë nifakun. Gjithë ata shokë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin frikë prej nifakut. E ju e dini rastin e Omerit radiallahu anhu, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha fshehtësinë e emrave të munafikave të asaj kohe Hudhaifes radiallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tregoi Hudhaifes emrat e munafikëve. Kur të vdesin këta, nuk ju falet xhenazja. Këtë e dinte veç Hudhaifeja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë sekret i tregoi vetëm këtij. Shkoi një prej sahabëve të mëdhej te Hudhaifeja. E ky është Omeri radiallahu anhu. Pse shkoi Omeri te Hudhaifeja? Për të kërku prej tij. Edhe tha Omeri radiallahu anhu: o Hudhaifa, po të kërkoj në emër të Allahut, po të lutem në emër të Allahut subhanahu wa ta'ala, të më tregosh a është emri im në listën e munafikëve. Kjo ishte gajlja e Omerit radiallahu anhu, gajlja e sahabëve, gajlja e pejgamberëve të Allahut. Pse? Tauhidi i lartë edhe frika e lartë. Tauhidi i dobët edhe frika e dobët. Tauhid fare edhe frik fare. Tauhidi është ajo e cila nëse është në shkallë të lartë edhe të pastër, ta mundson që ti ta kesh këtë frikë. Ndërsa nëse është tauhidi shumë i dobët, atëherë edhe friga prej shirkut është shumë e dobët. Vëllezër dashur, vërtet shirku është një rrezik shumë i madh. Nëpërmjet shirkut njeriu i ban haram vetes ti xhenetin. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: innahu man yushrik billah, ai i cili i ban shirk Allahut, faqad harrama Allahu alayhi al-janna, Allahu ati i ban haram xhenetin. Haram është për ta xheneti, s'ka mundësi ai me hyn xhenet asnjëherë. Gjithashtu shirku është një mëkat i cili nuk falet. Gjitha gjunaat e mdhaja, ka mundësi Allahu subhanahu wa ta'ala mu afal njerëzve, ose me i dënu, e pastaj me i nxjerr prej xhehenemi. Ai i cili nuk falet asnjëherë, përveç nëse njeriu pendohet. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Allahu nuk e fal ti bahet shirk ati. Allahu nuk e fal ti bahet shok, ti bahet ortak ati. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. E përveç shirkut, Allahu i afal kujt don. Vëllezër dashur, shirku është ai i cili
i aprish njeriu gjitha punët e mira. Ka mundësi një person me i ba ibadet Allahut shumë vite, 20 vite, 30 vite, 50 vite, edhe në fund për një mëkat i cili është shumë i madh, i priz gjitha veprat e tij të mira. Nëse punët e mira i fshim punët e këqija, një punë e keqe e cila është shirku, i priz gjitha punët e mira. Allahu subhanahu wa ta'ala në disa ajete i përmend disa prej pejgamberve. Prej tyre fillon me Ibrahimin alayhis salam, e pastaj me Ishakun edhe me Jakubin, e pastaj Ismaili, Ilyasi, Eliesa e kështu me radh. Allahu subhanahu wa ta'ala përmend 18 pejgamber. Ajetet me radh përmendin 18 pejgamber. Pas kësaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wa min abaihim wa ikhwanihim", edhe prej babalarve të këtyre pejgamberve. Do me thonë pejgamber tjerë që Allahu si ka përmend. Edhe prej vëllezërve të këtyre pejgamberve, pejgamber tjerë që Allahu si ka përmend. "Wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim", gjithë të pejgambert Allahut Allahu i ka udhëzu edhe i ka zgjedh në rrugën e drejtë. "Dhalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadih", kjo është udhëzimi i Allahut subhanahu wa taala, me cilin Allahu i udhëzon ata që don prej robëve të tij. Pas gjithë këtyre pejgamberve, 18 me emër, edhe me mira pejgamber pa emër që Allahu si ka përmend, çka thot? Thot: "Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun", këta gjithë këta pejgamber me i pas bë shirk Allahu subhanahu wa taala, Allahu gjitha punët atyre u a kishte bë pluhur. Gjithë pejgamberve të Allahut për shkak të shirkut, Allahu nëse kish ndodh u a kishte bë punët e tyre pluhur. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala edhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që punë më të mira se ai nuk ka pas askush, punë më të mëdha se ai nuk ka pas askush, edhe për të Allahu subhanahu wa taala thot: "La in ashrakta la yahbatanna 'amaluk", edhe ti me i bë shirk Allahut, Allahu edhe ty ti ban punët e tua pluhur. Kjo është rreziku i madh i shirkut ndaj Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur e pyetën edhe i than: "Ja Rasulullah, cili është mëkati më i madh prej gjithë mëkateve? Cili është më i madhi?" Tha sallallahu alaihi wasallam: "Ti bash shirk Allahut subhanahu wa taala ndërsa ai ty të ka kriju." Kush ka kriju ty? Allahu. Kush ti ka dhënë këto të mira? Allahu. Kush të furnizon ty? Allahu. Kush t'jep shëndet? Allahu. Kush t'jep familje? Allahu. Kush t'i ka dhënë gjithat mirat? Allahu. E ti pastaj e adhuron dikën tjetër pos Allahu subhanahu wa taala. Ky është mëkati më i madh. Ibn Qayyim rahimullah e përmend një shembull të atij i cili bën shirk. Thot Ibn Qayyim: ai person i cili i bën shirk Allahu subhanahu wa taala, i përngjan një personi i cili është punëtor të zotriu i tij. Një person është punëtor të firma, e ka atje shefin e tij. Ai shefi i tij e pagun, ndërsa ky shkon punon për dikant tjetër. Kështu është shembulli i atij i cili bën shirk. Ai zotriu i tij e mirëmban atë, ai e pagun atë, ndërsa ky punën nuk ja kryen këtij, po ja kryen dikujt tjetër. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala është ai i cili t'i jep gjithat mirat, ndërsa nëpërmjet shirkut ti ibadetin i bën dikujt tjetër pos Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu një person erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe tha: "Ja Rasulullah, ejna abi?" Tha: "O pejgamberi Allahut, ku është baba im? Baba im i cili ka vdek në shirk, ku e ka vendin?" Tha sallallahu alaihi wasallam: "Finnar", ai e ka vendin në Jahannam. E pastaj ky person u rëndun veten e tij se baba i tij e ka vendin në Jahannam. E pastaj tha: "Ja Rasulullah, e ku është baba jot?" "Baba im e ka vendin
në xhehenem, e baba yt ku e ka vendin? Tha sallallahu alaihi wasallam, haythuma mararta bi qabri mushrikin fabashshirhu bin nar. Kur do që të kalosh ka ndonjë varr i ndonjë mushrikut, kur të kalosh ka ndonjë varr i ndonjë personi i cili i ka bë shirk Allahut, fabashshirhu bin nar, përgëzoje atë me zjarr xhehenemit. Kur të kalosh ka një person i cili i ka bë shirk Allahut, përgëzoje atë me zjarr xhehenemit. Se cili person i cili i ban shirk Allahut subhanahu wa taala, përgëzoje atë me zjarr xhehenemit. Edhe pse të kem kujdes se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk thot kur do që të kaloni ka ndonjë mushrik. Jo, kur do që të kaloni ka ndonjë varr i ndonjë mushrikut. Çka ka dallim? Ka dallim se sipas akides ehli sunetit lejohet muslimani me thon për mushrik të cilët kanë vdek se janë prej banorëve të xhehenemit, për ata të cilët kanë vdek. Po për ata të cilët janë gjallë, a lejohet me thonë që janë prej banorëve të xhehenemit? Jo. Pse? Se ka mundësi ata me pranu islamin edhe me qenë musliman më të mirë se ti. Për atë lejohet me thonë për të vdekurit të cilët kanë bë shirk, janë banorë të xhehenemit. Nuk lejohet për gjallët të cilët bën shirk me thonë se janë banor xhehenemit. Thojmë ata janë mushrikin, ata janë qafira, po nuk thojmë janë banor xhehenemit. Dhe nuk është e kundërta. Lejohet me thonë për mushrik se janë banor xhehenemit nëse kanë vdek. Nuk lejohet me thonë për muslimand se janë banor xhenetit për ata që kanë vdek, përveç për ata që ka argument. Ne thojmë Ebu Bekri e ka vendin xhennet, edhe Omeri e ka vendin xhennet, edhe Othmani e kështu me radhë. Pse? Se na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po për ata musliman të cilët kanë vdek, edhe s'kemi argument, a kemi drejt me thonë që e kanë vendin xhennet? Jo, na thojmë xhennetli inshallah. Inshallah janë prej banorëve të xhenetit. Nuk guxojmë me thonë janë xhennetli, ndërsa për ata të cilët bëjnë shirk edhe kufër, ki i drejt me thonë lirisht se janë prej banorëve të xhehenemit. Pse? Se mas kufrit nuk ka gjuna tjetër, nuk ka vend tjetër për ata të cilët bëjnë shirk edhe kufër përveç xhehenemit. Gjithashtu, prej rreziqeve të shirkut është se nëse një person i ban shirk Allahut subhanahu wa taala, atë s'ka mundësi me ndihmu askush. Për atë i cili bën shirk, nuk ka ndihmë prej askujt. Ai kur del para Allahut subhanahu wa taala, ati s'ka mundësi me i bë dobi askush. Edhe për këtë kemi shumë raste. Kemi rastin e djalit Nuhit alayhi salam. Ai bani dobi që baba i tij ishte pejgamber. Gruaja e Nuhit edhe Lutit alayhi salam, ai u bani dobi që burrat e tyre ishin pejgamber. Ebu Talibi të cilën e thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe në momentet e fundit edhe i tha, o migja im, thuj la ilaha illallah, po ai refuzoi edhe vdiq në shirk. A i ban dobi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Jo, bile pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kam me ulut për ty që Allahu të fal, përderisa nuk ndalohem prej kësaj. Kam me lut Allahun me të fal ty. Çka tha Allahu subhanahu wa taala? Ma kana lin nabiyyi wal ladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba. Nuk lejohet për pejgamberin Allahut, as për muslimant me kërku falje për mushrikind, edhe nëse janë të afër në tyre të familjes, min ba'di ma tabayyana annahum min ashabil jahim, pasi që është vërtetu se ata janë banor xhehenemit. Nuk i ban dobi askush. Ibrahimi alayhi salam, i cili e kishte babën e tij ndërtues të idhujve, Azeri ish baba e Ibrahimit alayhi salam. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ditën e gjykimit Ibrahimi alayhi salam takohet me Azerin, baba i cili ka vdekur në shirk, edhe djali i cili është pejgamberi i Allahut. Takohen ditën e gjykimit. Edhe hadithin e transmeton Buhariu, hadith i vërtet. Takohen ditën e gjykimit. Thot Ibrahimi alayhi salam, o baba im, a nuk thash mos më kundërshto? A nuk thash në dunja
pasoj e këtë rrugë të vërtet, a nuk thash? Thot, po o biri im, po ja sot nuk po të kundërshtoj. Sot po të pasoj ty ditën e gjykimit. Atëherë Ibrahimi alayhi salam thot, ja Rab, mos më turpro në këtë ditë madhe. Bën dua për prindin e ti. Çka thot Allahu subhanahu wa taala? O Ibrahim, unë e kam bë haram xhenetin për ata të cilët më kanë bë shirk. Ani se e ka edhe birin e ti pejgamber, ani se e ka prindin pejgamber, ani se e ka bashortin pejgamber, a dit nuk i ban dobi askush nëse i ka bë shirk Allahu subhanahu wa taala. E shirku është dy lloje, shirk i madh edhe shirk i vogël. Shirku i madh është ai i cili e nxjerr njeriu prej dini edhe nëpërmjet tij njeriu përfundon në xhehenem përgjithmonë. Edhe shirku i vogël, i cili është shumë më rëndësi, edhe pse quhet i vogël në krahasim me shirkun e madh, ndërsa në realitet është një gjuna shumë i madh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Frikën më të madhe që e kam për ju është shirku i vogël. Than sahabët, wa ma shirku al-asghar? Ja Rasul Allah, çka është ky shirku i vogël? Tha sallallahu alaihi wasallam, ky është ngritet një person edhe të fal namaz edhe të zbukuron namazin e ti nga se atë është duke e shiku dikush. Ky është ngrit falet, po një person tjetër e shikon atë, e ky e zbukuron namazin për shkak të atij, e jo për Allahun subhanahu wa taala. Ky është shirk i vogël për cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte shumë frikë për umetin e tij. Edhe ne duhet kemi shumë frikë prej këtij lloji shirkut, i cili është shumë i rrezikshëm edhe i cili gjithashtu nuk falet te Allahu subhanahu wa taala. Edhe pse njeriu nuk përfundon në xhehenem përgjithmonë, megjithatë ky lloj shirkut nuk falet edhe njeriu dënohet për këtë në xhehenem, Allahu na ruaj. Gjithashtu një ditë prej ditëve Abu Said al-Khudri radiallahu anhu thot, ishim me sahabët duke diskutu për Dejjalin. Sahabët banin muhabet edhe e kujtonin sprovën e Dejjalit. E doli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i pa ju bani pyetje, tha për çka po flitni? Than, jemi duke fol për Dejjalin. Edhe fitnja e Dejjalit është e njohur për juve, rreziku i Dejjalit është i njohur. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, a doni t'ju tregoj për një rrezik për cilin kam frikë për ju më shumë se sa fitneja e Dejjalit? A doni t'ju tregoj për një rrezik për cilin kam frikë më shumë se sa fitneja e Dejjalit? Than, po ja Rasul Allah. Çka tha? Tha, erria, syë faqësia, me i bë veprat për syë faqësi. Nuk e ban ibadetin për Allah, po e ban ibadetin pse tjerë të këshyrin ty, edhe kanë me thonë, mashallah filani, shumë muslimani mirë, shumë ibadetin e mirë ja ban Allahu subhanahu wa ta'ala. E kjo është një rrezik shumë i madh. E Imam Ibn Uthejmini rahimullah thot, nëse syë faqësia e përfshin një ibadet, atëherë duhet kemi parasysh se ibadetet janë dy lloje. Ibadet i cili është i ngjitur i bashkum edhe ibadet i cili është i ndam. Nëse ibadeti është i ndam dy pjesë, edhe syefaqësia e kaplon veç pjesën e parë, ajo e prish veç atë pjesë. Për shembull ti i fal 4 rekat sunet 2 nga 2. 2 i fal për Allahun subhanahu wa taala. E 2 tjera pastaj i zbukuron se është duke të shiku dykush. Këto 2 të parat janë të pranuar te Allahu, e këto 2 tjerat bëhen pluhur edhe nuk pranohen te Allahu. Ose një person i jep sadaka, i jep 50 euro një fukaras, e pastaj e sheh se janë duke kalu disa njerëz, i jep edhe 50 tjera. Këto të parat i ka të pranuar, e këto 2-tat i bëhen pluhur, ndërsa nëse ibadeti është i ngjitur nuk ndahet. I fal 4 rekat pa i nda,
i fal 4 rekat farz, nuk i ndon. Nëse e ka plan këtë ibadet syfacia, komplet ibadeti bëhet pluhur. Ku me ditë sa me qenë ibadeti i madh, krejt ky ibadet bëhet pluhur. E pastaj, nëse syfacia është prej në fillim të veprës, atëherë llogaritet shirk i madh. Nëse dikush nuk e fal namazin, e pastaj ne krejt ngritemi të falim namazin, ai çka bën? Pasi jemi ngrit krejt falem, ngritet edhe ai me neve. Ai nuk e fal për neve, se krejt na kemi me thonë, krejt u falem, veç ai nuk u fal. E ky ngritet për kan? Për njerëz. Ky është shirk i madh. Nëse fillimi i ibadetit bëhet për dikan tjetër, është shirk i madh. Ndërsa nëse fillimi i ibadetit bëhet për Allah, ti fillon me fal namazin për Allah, e pastaj ma vonë vijnë disa njerëz edhe ti fillon me ngadalsu rukun edhe sejdën, fillon me fal namazin më mirë, atëherë ky është shirk i vogël. Pra, nëse në sens të ibadetit ka syfasi, është shirk i madh. Ndërsa nëse ibadeti pastaj më vonë përfshihet me syfasi, atëherë është ky shirk i vogël. E rreziku i syfasis është shumë i madh, por atë në ndalemi pak me këtë rrezik. Ky rrezik është shumë i madh. Spari, ky t'i bën vepra të luhur, edhe për këtë përmendëm. E pastaj, ky është një rrezik i madh për cilin njeriu dënohet ditën e gjykimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: 3 prej grupeve të njerëzve, të cilët kanë me u gjyku spari ditën e gjykimit, edhe kanë me u fut parët në xhehenem. Cilat janë këta 3 grupe? Thot, i pari është shahidi. Shahid në thojza, shahidi i cili e ka derë gjakun e ti. E pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot: o ti filan, çka ndodhi me ty? Thot, ja Rab, une e kam dhanë jetën për hir tandin, e kam derë gjakun tim për ty, e kam fliu më të shtrenjtën që e kam pas për ty. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, po gënjen, po ren, se ti nuk e ke dhanë shpirtin për hirtimin, po ti e ke dhanë shpirtin me të thonë tjerat, filani trim i madh, filani shumë guzimtar, filani mashallah, edhe shpirtin nëse e jep, po në ta ka syfasi, edhe gjithë kjo sakrificë e madhe, me gjithat njeriu përfundon xhehenem. E pastaj grupi i dytë, të cilët i përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: pastaj dietarët edhe lexuesit e Kur'anit. Dietar, njerëz të cilët e njohin dinin e Allahut subhanahu wa taala. Allahu i merr pyetje edhe këta. Çka thon? Thon, ja Rab, ne e kemi ndihmu këtë din, ne e kemi mësu dinin edhe ua kemi shpërnda tjerve, ne kemi bë davet në rrugën tënde, ne e kemi bart misionin e pejgamberëve të Allahut, ne edhe ne, thot Allahu subhanahu wa taala, po gënjen se ti kët e ke bë me thon filani alim i madh. Mashallah filani, çfar hoxhe filani, çfar ligjerata kishte filani, mashallah shumë dituri, mashallah, ti e ke bë kët për të thonë njerëz. Edhe njerëz ty të kanë thonë, atë që e ke kërku, e ke fitu në dunja, ndërsa tash urdhëron Allahu edhe hudhet në xhehenem. Allahu na ruaj. Edhe grupi i tretë, të cilët i përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, janë ata të cilët kanë dhënë shumë pasuri. Ata njerëz të cilët kanë dhënë shumë pasuri, thonë, ja Rab, ne e kemi dhënë pasurinë tonë, ku ka pas nevojë me ndihmu këtë din, ne e kemi ndihmu me pasurinë tonë. Thot Allahu subhanahu wa taala, po gënjen se ti pasurinë e ke dhënë me thonë, mashallah filani shumë bujar, shumë jep për dinin e Allahut, hiç si dhimbet pasuria, mashallah filani, edhe të kanë thonë, e ke fituar që e ke lyp, e pastaj urdhëron Allahu edhe hudhet në xhehenem. Allahu na ruaj prej syfasis. Gjithashtu syfasia është shkak
në përmjet cilit Allahu subhanahu wa ta'ala e korrit njeriun prej këtë dunja. Ai njeri i cili i bën punë për sy e faqe, që njerëz me thonë mashallah filani shumë musliman i mirë, Allahu edhe prej këtë dunja i azbulon atë. Gjithë e kuptojnë se ai e ka për sy e faqe edhe nuk e ka për Allah. Gjithashtu, syefaqësia është shkak që i bën njerëz mjet tallje para tjerëve. Në përmjet syefaqësisë, njeri u bëhet mjet tallje. Tjerët bëjnë hajgare me ta. Si shpërmendet në një rast, një person i cili ishte duke u fal, po namazin e tij e zbukuronte, jo për Allah, po e zbukuronte se tjerët ishin duke shikuar atë. Rukun si duhet, sejdën si duhet, edhe pastaj ata tjerët afër tij thanë, mashallah çfarë namazi. Shumë namazin e plot, bash ashtu si ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka tha ai person masi e kryti namazin? Tha, edhe agjerushëm jam. Namazin mirë, unë e fali namazin mirë, mashallah, veç ta dini, edhe agjerushëm jam. Bëhet mjet tallje, apo e keni pa në disa video që janë përhapura, një prej shijave i cili qëndron serioz, nuk e sheh kamerën. E pastaj kur vjen kamera afër tij, atëherë fillon me qajt prej frigës kujt. Kjo është syefaqësia, kjo është rreziku i madh nëpërmjet cilit njeriu bëhet mjetallje para tjerëve. Edhe krejt bota sot e sheh, Allahu i azbulon atij këtë syefaqësi që e ka, edhe atë qajtur që e bën, Allahu subhanahu wa taala i azbulon se ai e ka për tjerët e nuk e ka për Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu është më rëndësi shumë të përmendim se si njeriu të mbrohet prej syefaqësisë. Ne e pam që ky është një rrezik shumë i madh. Si të mbrohemi prej këtij rreziku? Si të largohet njeriu prej syefaqësisë? Spari e para e cila është shumë më rëndësi për të mbrojtur njeriu prej syefaqësisë është njohja e Allahut subhanahu wa ta'ala. Sa i person i cili i bën punë për syefaqe, ai nuk e njeh Allahun subhanahu wa ta'ala. Se nëse kujton që Allahu subhanahu wa ta'ala është i vetmi i cili e meriton adhurimin, Allahu është ai i cili nuk vdes kurr, Allahu është ai i cili të shikon çdo moment, Allahu është ai i cili e di zemrën tënde, Allahu është ai i cili një ditë ki me dal para ti edhe ki me dhon llogari. E pastaj e kujton një njeri i cili është duke të shiku ty. Një njeri i cili kalon edhe vdes, edhe nëse të lavdron tani jetën e ti, ti nuk fiton kur gjo prej ti. Nëse e njeh Allahun si duhet, ti nuk e bën ibadetin për atë person, duke e njoft Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe duke e ditë se ai është i vetmi i cili e meriton adhurimin. Gjithashtu, për të mbrojt prej syefaqësisë, njeriu duhet kërkon mbrojtje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Me bë dua edhe me lut Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe nëse nuk din më shumë me thon, o Zot, më mbroj prej syefaqësisë, o Zot, më mbroj prej këtij rreziku të madh, o Zot, më mbroj prej shirkut të vogël edhe të madh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësoi neve edhe tha, kulu, thuni, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an na'lamu. O Zot, tha kërkoj mbrojtjet e ti që të bëj ndonjë shirk të cilin e di. Wa nastaghfiruka lima la na'lamu, edhe kërkoj mbrojtje prej asaj që nuk e dim. Për të mbrojt prej syefaqësisë, njeriu duhet ta lut Allahun subhanahu wa ta'ala. Çdo herë që i ngrit durt edhe bën ndonjë dua, shfrytëzojë duan tënde, lutë Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu më të mbrojt prej këtij rreziku. Gjithashtu, për të mbrojt prej këtij rreziku, njeriu është mirë të mundohet që sa më shumë t'i mbulon veprat e tij të mira. Ti bën punë të mira, mundohu sa më shumë t'i mbulosh ato, mos t'i din tjerë ata ibadete që ti i bën, ata punë të mëdha që ti i bën për dinin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Cilat ibadete duhet me mbulu njeriu? Gjitha ibadetet? Jo, thot Iz ibn Abdussalami rahimullah, thot ka ibadete të cilat janë caktuar të bëhen haptas. Për shembull thot ezani. Ezani nuk jepet fshehtas, s'ka mundësi muezini më ufsheh edhe me thirr ezanin të ruhet prej syefaqësisë. Apo ikameti, apo namazet që janë fardh, apo namazet me xhamat e kështu me radhë. Këto janë caktuara të bëhen haptas.
Ka ibadete që janë caktuar të bëhen heshtas, sikur që janë namazet pazar, sikur që është dhikri, sikur që ka shumë ibadete që bëhen heshtas edhe fshehtas. Edhe ka ibadete që ndonjëherë është mirë me i bë haptas, ndonjëherë është mirë me i bë fshehtas. E pastaj thot sidomos ata njerëz të cilët kanë ndikim popull, është mirë me i bë ibadetet e tyre haptas. Për shembull, është një person i cili është hoxh në mesin e xhamatit. Nëse ai ndihmon për dinin e Allahut, ngriten edhe xhamati ndihmojnë. Atëherë është mirë me ndihmu haptas me nxit edhe tjerët. Apo është një person i cili ka ndikim familje, apo ka ndikim shoqëri, e bën një ibadet duke e ruajtur sinqeritetin e tij edhe duke pas ndikim edhe të tjerët. E para se të përfundojmë, i përmendim edhe disa çështje shkurtimisht që mos mendon dikush se ata janë prej syefaqësisë, ndërsa në realitet ata janë pastra edhe nuk llogariten syefaqësi. Prej tyre është nëse një person kur shoqërohet me musliman të mirë, i shtohet vullneti për ibadet. Ne jemi këtu së bashku, ndoshta dikush nuk bën ibadet kur është vet, sa kur që bën kur është me xhamat, po ai nuk e bën për shkak njerëzve. Po pse e bën? Se kur është me vëllezër, kur është me njerëz që kanë frikë Allahun, atij i shtohet vullneti. Edhe ka qef me bë ibadet më shumë, po ibadetin e bën për Allah. Kjo nuk llogaritet syefaqësi. Apo dikush nuk e ka zakon me fal namaz natë, nuk bën ibadet natën, po një mezhlis pastaj gjithë ngriten edhe falin namaz natë. Ky ndalet edhe kujtohet, krejt këta po falen, unë çka kam që nuk falem? E pastaj merr abdes falet edhe ky. Jo për ata, po për Allah. Kjo nuk llogaritet syefaqësi. Gjithashtu një e cila është shumë më rëndësi, është me imbulu veprat e këqija. Dikush ka bë gjunahe përpara. Me imbulu ato nuk është syefaqësi. Edhe pse njerëz ka që thonë, kur e din Allahu çka ka le ta din krejt. Jo, nëse Allahu e din ka mundësi me ta fal, nëse gjithë e din, gjithë kanë me qenë dëshmitar kundër te ditën e gjykimit. E bile disa ka prej tyre që gabojnë edhe të bëjnë pyetje. A ke bën ndonjëherë filan haramin? Kur ke qenë gjahiljet, a ke provu filan haramin? Kjo është rrezik, nuk guxon me e pyet vëllaun tënd musliman, a ke bë filan haramin? Pse? Se ai nëse të thot jo, ka mundësi me gënjy. E nëse të thot po, i zbulon gjunahet e veta për atjerve. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kullu ummeti muafa illa al-muhajirin. Gjithë ummeti im është i falur, përveç atyre të cilët i bëjnë gjunahet haptas, përveç atyre të cilët i zbulojnë gjunahet e tyre. Gjithashtu e fundit e cila nuk llogaritet syefaqësi është nëse një person bën ibadet për hir të Allahut e pastaj tjerët e lavdrojnë atë. Ti i bën ibadetet për kan, për Allah, po tjerët pastaj flasin, mashallah filani sa musliman i mirë. Kjo nuk ka të bëjë me syefaqësi. Ti i bën për Allah e tjerët lavdrojnë. Ti nuk i bën për me të lavdru ata. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tilka ajilu bushra al-mu'min, kjo është përgëzimi i Allahut i cili i vjen i shpejt, i vjen prej këtë dunja besimtarit para se t'i vjen ditën e gjykimit. E përveç kësaj ka edhe shumë shirkiat të tjera të cilat janë prej shirkut vogël, po koha nuk premton, edhe ndoshta e zgjatëm shumë, na bani halal. Allahu subhanahu wa taala ju shpërbleft. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.